përshëndetjen zënës të dashur, uroj të jeni mirë, për të akoheni me mua mësuesën në Mrika Klokoqe për të zhvilluar një e re në lëndën e matematikës, në së do zhvillojmë një e cilja më banë titullin Radha e Veprimeve. Hap librin faqen 143. Pra, që ju duhet të dini? Pra, në ashtë njohur se gjatë njësimit të vlerave numerike të një shpreje, është i domozdoshëm për caktimi i drejt i rodhës e veprimit në të. Për të eliminuar mundësin e gabimeve, me këtë rast i përdorim klopat. Ne i kemi tri lojë të klopave dhe ju është një pra klopat e vogla, klopat e mesme dhe klopat e mëdo apo klopat gjarëprore. Ne do e muarim një shambull dhe do e njësojmë vlerën e shprejes. Të njësojmë vlerën e shprejes. E shenim? janë klopat e mëdha, klopat e mesme dhe klopat e vogël. Vogël janë këtë ras 100 minus 16 në byllët klopat e vogël, plus 12 në byllët klopat e mesme, pjestu me 6 dhe në byllët e madhe. Herë 10. Qëfar duhet të bëjmë? Filimesh duhet kryet veprimi brenda klopave të vogla. Dojë hapim për sëri klopat e mdha, klopat e mesme, veprimin branda klopa të vogla e kemi përfunduar, në këtë rast pra i kemi zbritur 100 minus 16 djetë, dhe nga ka dalë pra ndryshimi të djetë e kuatër. Plus 12 kemi mbyllë pra klapën e mesme, pjestu me 6. E mbyllim klapën e madhe herë djetë. Qëfar do bëjmë? Këtu do i kryem pra veprimin brenda klopave të mesme. Vashdojmë, hapim klopat e më dhe veprimin brenda klapave të mesme e kemi përfunduar në këtë ras pra 84 plus 12 i cilën a ka jetë ja pra shumën 96 pjestu me 6 e mbyllin pra klapën e madhe herë 10 këtu do kryen pra veprimin brenda klapave gjarë prora po klapave të mëdha dhe do e shohem pra veprimin brenda klapave të mëdha pra 96 pjestu me 6 në ka jetë ja pra 6 në mbëdhjet herë 10 Në këtë ras do kryet shumëzime dhe ne pra kemi gjetu rezultatin i cili është 160. Vajdojmë me dëtyrën e dytë të njësojmë vlerën e shprejës. Tashmë klapat i dyni, kemi hapë klapën e madhe, 18.254 minus, hapim klapën e mesme, klapën e vogël, 400 pjeshtu me 16 dhe mbyllim klapën e vogël, plus hapim për sëri klapën e vogël 2324 plus 1376. Mbyllim bëllim klapën e vogël, mbyllim bëllim po ashtu dhe klapën e mesme dhe të madhe. Herë 3. Cili veprim duhet kryer i pare? Pra ju e është veprimi brenda klapave të vogla. Dhe mos haroni, Pas gjdo veprimi i cili kryhët në qfar doloj klope, gjithmon duhet të shkoni nga ana e majtë në të djathën. Vashdojmë, për sëri hapim klopën e madhe, 18.254 minus, pra i kemi gjetur edhe veprimet pra më brenda klopave të voglat, që janë 25 plus 3.700, i mbyllim klopën e mes me klopën e madhe modhe 3. Në këtë rast do kryet veprimin brenda klopave të mesme. Do vazhdojmë, hapim për sëri klopat e mdo, ku do e përshkruajnë pra të të mdet 1254, minus brenda klopave të mesme kemi fituar pra uh, shumën 3725, në bëllim klopën e modhe, herë 3. Veprimi i cili duhet kryer tash, pra është të lirëomi nga klopat e më dha apo klopat gjarëprora. Pasi që jemi liruar, pra kemi fituar ndryshimin 14.529 herë të në këtë ras dohet të kryet shumëzime. Kemi fituar rezultatin 43.587. Po besoj që tashmë keni arritur për ta kuptuar edhe radhen e veprimeve. Të vazhdojme një dëtyr tjetër. Kemi klopat e vogla dhe kemi 50 e klopat e hapim pra klapën e vogël, kemi 54 herë 37, pjesu me 27 plus 2167. Mbyllim klapën e vogël, pjesu me 83 plus 17. Pra, për sëri dhe të kryhet veprimi brenda klapave të vogla, duke filluar gjithmon nga ana e majtë në të djathën, Pasi që i kemi përfunduar të gjitha veprimat brenda klopa, duke ju përmbajtur pra regullit prej të majtës në të djatë, kemi fituar pra 2.204 i cili duhet pjestohet me 83 dhe me fund të mbledhet me numrin 7 të mbëdhjet. Këtë ras duhet të kryet pjestimi fillemisht, pra gjithmon regullin nga ona e majtë në të djatë, një esheni pra ona e majtë është 2.204 të ne pjestu me 83. E cila nga ka jap 27, plus 17 vjet. Vetë rast duhet kryet mbledhja dhe kemi fituar pra shumën 44. Po besoj që keni arritur për ta kuptuar edhe radhen e veprimeve, se si po shkon dhe si është zhvilluar. Ka marrë edhe një shembull, do njësojmë për sëri vlerën e shprejës, kemi 245 plus 8 herë, hapim klapën e vogëlë, 84 minus 12 herë 6, mbyllim plopën, minus 147. Pra, si që kuptuat, regulli është të lirohemi nga klopat e vogla, duke filluar gjithmon nga ana e majtë. Do vazhdojmë, pra ato të cilat përshkruhen janë 245 plus 8 herë, dhe veprimin brenda klopak të cilën e kemi fituar i cili është pra 12, minus 147 për sëri do e shojmë regullin, do e kryem shumëzimin, duke filluar gjithmon nga ona e majtë në të djathën, pra përshkrua 245, plus 96, pra që nga ka ja pra 8 herë 12, minus 147, në këtë rast kryet mledhja dhe më pas zbritja. Pra 245 plus 96 nga ka jep ndryshimin 341, do e zbresi me 147, në këtë ras pra do të kryet ndryshim, këtë rast do të kryet zbritja dhe do fitojmë ndryshime, i cili është 194. Zënë së doshur, po besoj që këtash më keni arritur për t'i kuptuar gjitha dhe tyrat dhe jeni të aftë t'i punoni ato në mënyrë të pavarër. Zënë së doshur, falim derit për vëmendjen t'uaj, uaj, miru pafshem.